Se s'pedi këtu, po thot me një emision, po thot në për emisione. Unë përbezoj që emisioni shikum si Rubikoni është zërë me gjithë. Nëse do ta kishte për Rubikonin, do thotë si për shembull Rubikon. Ja. E po e kuptoj për s'ka po flasim. E kanë që po sulmohen nga PDK-ja me proksit, si s'është bërë. Kush janë proksit, o vëlla, ajni ju? Se s'pedi, se këtu po thotë që në emisione janë proksit. Ajo mund t'ja hujs, po thotë që po sulmohet nga PDK-ja. Sulmin po organizon PDK-ja. Sinqerisht, unë nuk kam dëshirë me i komentu situatat e partive tjera. Unë i shë si partner LDK-n. Unë i shë si partner. Nuk po e sulmoni. Unë si kryetari PDK-s, edhe kryetarit LDK-s, ja kam thonë privatisht e publikisht. E kam thonë edhe për përsëris. I shuajmë partner. Dëshirujmë me ta me pas një partneritet për qeverinë e ardhshme. Besoj që shumë ma mirë me e bo qeverinë e partive që kanë qenë në opozitë. Jam i bindun që për 9 muj, 10 muj, sa mund me zgjatë këtë qeverinë nëse nuk zgjedhet presidenti, me nëse po dhem, punojmë ma shumë se 4 vjetë që kanë kalu në qeverinë e Albin Kurtit, se këta as kanë ditë, as kanë guxu. Nëse bën opozita qeverinë, punon më shumë deri të zgjedhja e presidentit, se sa këta deri të. Amo 100%. Na krymë punë. Adriatik, na nuk t'i lojmë këtu rrugë që 4 vjetë s'ka mujtë as mi përfundu rrugë që ka gjithë kryme 80%, e mos flasë që s'ka njësë kur gjë me përfundu vetë, përveç urës Aradronit, ajo është, manena është simboli qeverisës Kurtit 2. Monument. Por, për te asoj, unë jo siguroj, sot me bo qeverinë, ne në vjeshtë pagat i ngrisë, pensionet rritën, i përfundojmë para se më kryjtë që këj mandat për një vjetë, rrugët që kanë me në gjysë, që to kryesorët që e blokojnë edhe rënojnë trafikun ndërkomunal, për Podujev, për Pej dhe për Mitrovic. 7-8 muaj deri kur vim të stacionin që po përmenë. Non, po e logarisën, prelli vjenë më moj zgjedhjet e ardhshme, nëse nuk zgjedh presidenti i ri, ose presidentja, dhe shumë gjona për atyne që janë propozu. Dhe s'po them vetëm projekti dhe programi i Bedri Hamzës. Po, ato është baza kryesore, prioritetet kryesore, normal. Por edhe ato që kanë propozu parti tjera që janë prioritetet. Një list prej, s'po them vetëm 10, po 10 prioritetet kryesore, cilat janë, çka kemi me bo? Se kemi një portë zgjedhje lokale në mes. Apo kupton? Jam i bindur që më bo, andaj këtë partneritet nuk më me cënu, as dëshiroj me mendu që më cënu me postimet Facebookut. Sepse strategjikisht duhet me po fotografinë... Persona me ndikim në LDK? Mirë be, personat me ndikim, pa dyshim, me ndikim. Por unë dëshiroj me po fotografinë e madhe edhe me dalë për tej momenteve, për tej emocioneve. Bedri Hamza kryeministri. Nuk flisni me LDK-n për ndonjë opcion tjetër? Jo, s'ka opcion tjetër. S'ka këto, që kanë qytetarët i kanë pas 2 opcione, Albin Kurtin ose Bedri Hamzën. I tjertë janë konë atë, po menej, po, më falë. Ka rënd kjo. Por me këtë pozicion ka rënd këtu, atër ju thot LDK-ja mirë, unë por rimë në opozitë. Rimë në opozitë, unë nuk o funi botës. Po e një Bedri Hamzën kryeministër me lëvizjen vetëvendosje. Po nuk shkon në opozitë, nuk rënë hesë se shkon zgjedhje të reja. Dhe nëse duhet me shkon zgjedhje të reja, edhe njëherë, që pe harrojmë zgjedhjet e vjeshtës që kemi 2 runde në zgjedhje lokale, e që nështë i kemi potencialisht pe ku jemi sot zgjedhjet e pashmangshme në vitin ardhshëm. Dhe nëse dojmë i mojtë dhe një portë zgjedhje i mojmë edhe shpollëm zgjedhje sport kombëtar, e thash edhe një ditë. Sport kombëtar, s'kemi hobi nacional tjetër, po mojmë zgjedhje 3 herë në vjetë, punë e madhe. Ama, qka kanë me thonë qytetarët? Qka dojna mi ofru? Kush pësën më shumë dhe kush përfiton më shumë nga zgjedhjet e reja? Nuk po spekulaj, unë di që ka një herë ju i nëzërë do rezultatet omnibusit tubës, ta shte mëni me nëzirë, mëni mësë me nëzirë, trendet kanë ndryshu pe mas zgjedhjeve. Cilat janë trendet? Pozitivisht, Partia Demokratike Kosovës ka rritje, lëvizave të vendosje ka ramje. Nëse trendet janë sakta, që unë besoj si kanë hush trendet asë një herë ata, numrat